Matan Gardit, as gjatë re, shkruar nga migjeni. Një vrancin si plumi pushon të mi qytetin gjithë ditën. Jeta shvilloj e ngaft, disi zvarisej. Gjetet e parat vjeshtës, këpute nga dega. Zigzake e bajshin ullën e për ajer, e sa përkit shen si me thanë, që, këtu është vëndi unë. Por, aty para muzgut, pa prit, fryni një ere rept. U shkrepen gjamat nër dritare edhe dyrë të lajqes marë, gjethet si të tërbu me fluturojshin në gjitha antë, dhe risa manë funo që të sojshin në nëjqoshe. E në borë mas shpises e limesit, te isha të lame që gjithë ditën shtri nuk u teren, ta shti fillon të valviten, të rahen të fluturojnë, shkrahen në përtok bashk me gjethet një grua re të i nga e të i bapo të ertë malë me nalla, dhe ljashtë, e masaj nga dalë një plak. Shpejt fillojnë me mlalë Kur e reja të mlalë të eshat, të gardhi që ndanë dy oborët e dy shpijave. Nalet, vështronë ma gardhit një copë herë, e kur më rinë plaka i thotë me za të ullët. Së në gjohë gjahë, dhe masikaloj stuhia, e reja thoshte që t'i lanë të ishat edhe ma E ma ta në gardit asë Vetëm që një reze dili e cila kish dëpërtu retë dhe si shifet të i mos gjithë vënd matë mirë në botë, kish ranë ple. Një gjelë të cilin e kish dhanë gjumë një ple, u zgju dhe ja dha kikirikun gjatë e tinglushëm. Plaqë e dreqë se më treme, përshpëriti plaka, plaka, e cila i zhvu me vështrime matan gardit, nuk shifte gjelin aty afer mas gardit.